السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Me bekimin e Zotit të Madhërisëm, prirja për të dedikuar fëmijët në xhamat është gjithnjë në rritje. Çdo ditë mua më vijnë letra nga prindërit, nga njëherë më vijnë 20 letra ose 25 letra brenda ditës, në të cilat prindërit i dedikojnë fëmijët e tyre përpara se të lindin dhe i dedikojnë edhe bëjnë kërkesë që ata fëmijë të regjistrohen në Waqf-e No, pra në dedikimin para lindjes. Hazrat Kalifi i 4 rahimahullahu alaihi, kur e bëri këtë thirrje, kjo thirrje nuk ishte e përhershme, më pas ai e ktheu në të përhershme. Edhe xhamati, sidomos nënat, ju përgjigjen kësaj thirrjeje me pohim, me një patos të jashtëzakonshëm në çdo vend të botës. Para 12 apo 13 viteve, kur xhamati ka pasur një hov në këtë drejtim, atëherë kur xhamati ka pasur numrin e të dedikuarve, pra fëmijëve të dedikuar, ka qenë 28.000, tashmë me bekimin e Zotit është bërë 61.000, dhe prej tyre 36.000 janë djem dhe të tjerat janë vajza. Kështu që me kalimin e kohës, kjo prirje, kjo dëshirë po shtohet që ne të dedikojmë fëmijët tanë përpara se të lindim, por thjesht dëshira për të dedikuar fëmijët nuk i bën prindërit që ata të lirohen nga përgjegjësia e tyre, madje ata shtohen në përgjegjësi. Padyshim, edukimi i një fëmije ahmedian është përgjegjësi e prindërve, dhe prindërit duan të mirën e fëmijës së tyre, duan që ta edukojnë atë edhe me shkolla laike, edhe me edukimin fetar, sidomos ata prindër që kanë ndjeshmërinë shpirtërore, por duhet të mbajmë mend që çdo fëmijë, e sidomos fëmia i dedikuar në Waqf-e No, është amanet i xhamatit tek ata, pra tek prindërit. Dhe prindërit e kanë për detyrë ta edukojnë atë dhe ta bëjnë atë një pjesë të dobishme të shoqërisë. Por
prindërit ngarkohen me përgjegjësi akoma më të madhe për të edukuar fëmijët e tyre, për t'i bërë ata pjesë të dobishme të xhamatit dhe të shoqërisë, edhe për arsye sepse përpara lindjes së këtyre fëmijëve, prindërit bëjnë betimin që gjithçka që kemi në bark, pra që e presim, qoftë vajzë, qoftë djalë, për hir të Zotit, ja dedikojmë Zotit, për hir të Zotit dhe për përmbushjen e misionit të shërbëtorit të vërtet të profetit sallallahu alaihi wasallam, për misionin e përhapjes së islamit në të gjithë botën, për misionin e përmbushjes së detyrimeve ndaj Zotit, për misionin e përmbushjes së detyrimeve që kemi ndaj njëri tjetrit sipas mësimit të islamit. Pra, për këto misione e paraqesin fëmijët e tyre, dhe kjo nuk është një përgjegjësi e vogël që prindërit e fëmijëve vakfe nau, sidomos nënat, e marrin përsipër, duke u betuar përpara Zotit të Madhërisëm, dhe duke ja dhënë fëmijën kalifit të kohës, duke i kërkuar që ne si nëna e Hazret Merjemes po e paraqesim fëmijën ton për hir të Zotit në vakfe nau, duke u lutur Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim, që o Zoti im, atë që kam në bark po ta përkushtoj ty. Nuk e di se çfarë e kam vajzë apo e kam djalë, nuk e di. Çfarëdo që të kem, dëshira ime dhe lutja ime është që ky fëmijë të bëhet shërbëtor i besimit. Fataqabbal minni, pranoma këtë dëshirë, këtë lutje. Innaka antas samiul alim, ti padyshim je shumë i dëgjueshëm edhe shumë i dijshëm. Kështu që ti që di fshehtësitë e zemrës sime, shikoje dëshirën e madhe që kam, edhe pranoje lutjen time. Dhe në këtë lutje sigurisht bashkohen edhe baballarët. Kur kjo lutje bëhet nga nëna e fëmijë të dedikuar, atëherë ajo duhet ta ketë parasysh edhe përgjegjësitë që me të cilat ajo ngarkohet pas kësaj lutjeje, pas këtij dedikimi. Po ashtu ngarkohen edhe baballarët me këto përgjegjësi. Sepse në vakfe nau, fëmija hyn me pëlqimin edhe të nënës edhe të babait. Zoti i Madhrishëm e ka ruajtur këtë lutje në Kuranin famëlar, jo për të treguar një histori nga e kaluara, por aq shumë Zotit i ka pëlqyer kjo lutje, saqë ai e siguroi në Kuranin famëlar që nënat e ardhshme gjithashtu ta praktikojnë këtë, ta bëjnë këtë lutje dhe t'i dedikojnë fëmijët e tyre për besimin, për të bërë sakrifica të jashtëzakonshme. Edhe pse çdo besimtar bën një betim që besimi do t'i japë përparësi mbi botën, por i dedikuari është ai që kap nivelet më të larta të këtij betimi. Kështu që kur që nga vegjëlia fëmijët, pra nëna dhe baballarët i ushqejnë këta fëmijë me këtë frymë që ju jeni të dedikuar, ne ju kemi dedikuar vetëm për hir të fesë, dhe ky duhet të jetë qëllimi i jetës suaj. Dhe me gjithë këtë të bëjnë edhe lutje të sinqerta, atëherë fëmijët do të rriten me këtë frymë që ata
do t'i shërbejnë besimit. Ata nuk do të rriten me frymen që ne në të ardhmen do bëhemi biznesmen, ne do bëhemi sportist, apo do të punojmë në filan sektor, apo do bëhemi ashtu, do bëhemi kështu. Madje ata do t'i thonë xhamatit që ne jemi të dedikuar, jemi vakfenau, le të më thot xhamati, le të më thot kalifi i kohës se si t'i shërbej xhamatit, nuk kam asnjë lidhje me botën. Betimi që ka bërë nëna ime përpara se të lindja, lutjet që ajo ka bërë përpara se të lindja, dhe më ka edukuar me frymen e pastër që unë tani tashmë t'i kërkoje besimit në vend jo botën. Jam fatlum që lutjet e nënës sime Zoti i Madhrishëm i ka dëgjuar, dhe përpjekjet që nëna ka bërë, Zoti i Madhrishëm i ka bekuar, edhe sot unë pa pasur asnjë lakmi për këtë botë, vetëm e vetëm për besimin po e dedikoj veten. Këtë mendim vakfin e nou, pra të dedikuarit në vakfe nou, e rifreskojnë në moshën 15 vjeçare dhe është e obligueshme për ta. Për këtë unë kam porositur zyren përkatëse që fëmijët e dedikuar, pra në vakfe nou, kur arrin në moshën 15 vjeçare, të japin me shkrim që ata dëshirojnë ta vijojnë dedikimin e tyre. Dhe më pas përsëri në moshën 20 apo 21 vjeçare, kur ata përfundojnë studimet e tyre, e kanë të obligueshme, përveç atyre fëmijëve që regjistrojnë në Xhamia Ahmedia, sepse ata vetvetiu janë të dedikuar, ta rifreskojnë betimin që do të vijojnë dedikimin e tyre. Edhe pastaj nëse ndonjë fëmijë i thuhet që të vazhdojë një drejtim të caktuar, atëherë pasi ta ketë mbaruar mësimet ose atë drejtim, ai përsëri duhet ta jap betimin me shkrim që ai dëshiron ta vijojë dedikimin. Në këtë mënyrë, fëmijët e dedikuar vetë duhet të kenë dëshirë për ta rifreskuar betimin e tyre her pas here. Në lidhje me këtë, siç ju thash, ju kam shpjeguar gjerësisht më përpara, asnjë i dedikuar në vakfe nou nuk duhet të ketë mendim që ne që kemi dedikuar, ne si mund të kalojmë, si mund të jetojmë kur lind një mendim i tillë në zemrat e tyre. Atëherë edhe mendojnë që si do të shërbejmë prindërve, si do të ndihmojmë fizikisht ata nëse jemi të dedikuar. Ditët e fundit unë kam pasur një leksion me fëmijët e dedikuar, dhe një fëmijë prej tyre më ka bërë pikërisht këtë pyetje, duke thënë se nëse unë kam dedikuar jetën, atëherë si do të shërbej prindërve në mënyrë financiare ose në mënyrë fizike. Lindja e një pyetje të tillë tregon që prindërit nuk i kanë rritur fëmijët e tyre me frymen që ata janë të dedikuar, edhe ata tashmë janë vetëm të xhamatit, edhe janë një amanet që janë tek prindërit, dhe nuk u kanë thënë atyre që fëmijët e tjerë do të na shërbejnë neve dhe ju jeni të lirë, dhe ju duhet ta paraqisni veten përpara kalifit të kohës, edhe duhet të veproni sipas porosive të tij. Lutja e Hazret Merjemes është shumë e veçantë. Fjala që vjen në atë lutje është muharraran, do të thotë që unë e kam liruar këtë fëmijë nga përgjegjësitë e kësaj bote. Dhe lutja ime është që ky fëmijë të ngarkohet vetëm me përgjegjësitë e besimit. Pra, nënat e baballarët
dua t'ju them nënave dhe baballarëve të tillë që nuk ju mjafton që të keni që fëmijët tuaj të kenë emrin Waqfe No, madje të kuptoni që Waqfe No, pra dedikimi është një përgjegjësi shumë e madhe. Një Waqfe No, fëmia Waqfe No, derisa të arrijë në moshën e pjekurisë, është amanet i xhamatit tek prindërit. Dhe më pas ata vetë janë përgjegjës për edukimin e tyre. Disa djemë vajza që kanë mbaruar shkollat laike, më pas edhe tregojnë shumë entuziast dhe japin shërbimet e tyre, por më pas kanë dalë edhe shembuj të tillë që u tërhoqën, sepse arsyeja ishte që paga që xhamati u jepte ata për ta nuk ishte e mjaftueshme sipas tyre. Por duhet të dimë që kur kemi një qëllim madhor, atëherë duhet të sakrifikohemi. Kështu që nga vegjëlia fëmijët Waqfe No duhet të edukohen dhe duhet të ngritet në kokë që nuk ka asgjë më të madhe se sa Waqfe No, se sa pra dedikimi, dhe ata nuk duhet të shikojnë të tjerët në çështjet materiale dhe nuk duhet të mendojnë se shok klas i tyre pasi ka mbaruar shkollën po fiton miliona lekë dhe unë nuk po fitoj brenda një muaji aq sa ai fiton brenda ditës. Madje ata duhet të mendojnë që pozita që atyre u është dhënë është shumë më e madhe se sa pasuritë e kësaj bote. Ata le ta kenë parasysh porosinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, ku thotë që në çështjet materiale le të shikoni tek ata që janë më të ulët dhe në çështje shpirtërore shikoni ata që janë më të lartë, në mënyrë që të përparoni në garën shpirtërore dhe jo në garën materiale. Kështu që ata Waqfe No, pra fëmijët Waqfe No që kanë mbaruar studimet e tyre, ata vetë të përqendrohen në përmirësimin e gjendjes së tyre shpirtërore në vend që të përqendrohen në përmirësimin e gjendjes materiale. Mesiu premtuar alayhi salatu sallam priste nga çdo ahmedian që standardi i tij të jetë i lartë. Tani ai njeri i cili është i dedikuar nga prindërit përpara se të lindte dhe janë lutur për të, sa shumë duhet të jetë i lartë për të arritur këto standarde. Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu sallam thot: unë e ndjej detyrën time që të porosis xhamatin tim edhe të përcjell që dhe pas kësaj çdo kush ka të drejtë daq të ma pranoje dhe daq të ma refuzoje. Nëse dëshiron të ketë jetë të pastër dhe nëse dëshiron të ketë shpëtimin, atëherë ai le ta dedikojë jetën e tij për hir të Zotit. Dhe çdo kush le të mendojë dhe le të përpiqet të arrijë atë nivel në të cilin ai të mund të pohojë që jeta ime, vdekja ime, sakrificat e mia, namazet e mia janë vetëm për Zotin. Dhe të shpirti i tij të pohojë vetimsi që aslamtu li rabbil alamin, që un jam bër i bindur ndaj Zotit tim. Mesihu sallallahu alaihi wasallam thot: derisa njeriu nuk përhumbet pas Allahut dhe nuk vdes duke qëndruar në të, ai nuk mund të fitojë jetë të re. Ju që keni lidhje me mua, ju shikoni se unë dedikimin e jetës e konsideroj qëllimin kryesor të jetës. Atëherë edhe ju duhet të shikoni në veten tuaj se sa prej jush janë ata që e pëlqejnë këtë veprimin tim për veten dhe dedikojnë jetën e tyre për hir të Zotit. Pra Waqfe No, fëmijët Waqfe No duhet të jenë më të lartë se sa ahmedian të thjesht për të arritur këto vlera.
dedikojnë jetën edhe të tjerët për hir të besimit. Dhe jo çdo kush mund të dedikojë veten. Për këtë arsye Zoti i Madhërisëm ka thënë në Kur'an që disa prej jush duhet të jenë të tillë që të fitojnë dijen e besimit dhe t'u thonë njerëzve të tjerë atyre që janë të përfshirë në çështjet e botës. Megjithatë, Mesihu premtuari sallallahu alajhi wasallam gjithashtu tha se ju edhe duke u përfshirë në botën materiale duhet ta keni frikë ndaj Zotit dhe besimit duhet t'i japni përparësi. Ndërsa fëmijët waqfeno duhet ta ngrejnë standardin e tyre të qenurit kursimtar. Ata nuk duhet të jenë në kompleks inferioriteti, duke menduar që nëse do të jemi të ulët nga ana financiare, vëllezërit, motrat tona do të jenë më të përparuar, prindërit tanë nuk do të kujdesen për ne. Madje edhe prindërit nuk duhet të kenë një mendim të tillë që fëmijët e tyre waqfeno janë më të ulët. Pozita e fëmijëve waqfeno është shumë e madhe. Këtë duhet ta kenë parasysh. Po edhe fëmijët waqfeno duhet të mendojnë veten si rob më të përulur të botës. Njerëzit waqfeno jo vetëm që duhet ta ngrejnë nivelin e tyre të sakrificës, por edhe të adhurimit ndaj Zotit. Duhet ta ngrejnë nivelin e besnikërisë dhe duhet për të përmbushur betimin e bërë nga prindërit dhe nga vetë ata, duhet të përpiqen me të gjitha aftësitë dhe mundësitë e tyre për ta quar besimin deri në skajet e botës. Atëherë edhe Zoti do t'i shpërblej. Dhe Allahu i Madhërisëm askënd nuk e lë pa shpërblyer. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam në një vend duke treguar besnikërinë ndaj, pra duke treguar rëndësinë e besnikërisë ndaj betimeve, na këshillon që Zoti i Madhërisëm në Kur'anin famlar e lavdëroi Hazrat Ibrahimin alayhi salatu wasalam për arsye në fjalët se wa Ibrahim alladhi waffa, që edhe Ibrahimi që e përmbushi me besnikërisht betimin. Pra, përmbushja e betimeve nuk është diçka e vogël. Edhe ai betim i cili është betimi i dedikimit të jetës, për të cilin Mesihu premtuari sallallahu alajhi wasallam na ka treguar me fjalë kaq të dhëmshura që sapo kemi dëgjuar, është një betim shumë i madh. Nëse çdo djalë waqfeno ose vajzë waqfeno do ta përmbush këtë betim besnikërisht, atëherë ne mund të bëjmë një revolucion në botë. Disa çifte, pra disa bashkëshort të rinj kur vinë tek unë më thonë se unë jam waqfeno, edhe nusja ime është waqfeno, edhe fëmia ime është waqfeno, ose nëna thot unë jam waqfeno, edhe babai thot unë jam waqfeno, edhe fëmia jon është waqfeno. Është diçka shumë e mirë, shumë e pëlqyeshme. Por dobia e saj e vërtet për xhamatin do të jetë atëherë kur këta waqfeno do ta përmbushin betimin e tyre besnikërisht. Hazrat Aqdas Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam, duke u referuar betimit të Hazrat Ibrahimit alayhi salatu wassalam, besnikërisë Hazrat Ibrahimit alayhi salatu wassalam, na ka porositur edhe më shumë, na ka sqaruar. Ai thot që rruga për të arritur afrimin me Zotin është që duhet të tregohesh besnik, duhet të jesh i vërtet dhe aq besnik ashtu siç ka qenë Hazrat Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Edhe ai e ka arritur afrimin me Zotin. Arsyeja është pikërisht ajo që thot Zoti i Madhërisëm, wa Ibrahim alladhi waffa, që Ibrahimi është ai që e përmbushi besnikërisht betimin e tij. Besnikëria me Zotin, ndaj Zotit, pra, dhe sinqeriteti ndaj tij kërkon një vdekje. Derisa njeriu nuk heq dorë nga bota dhe nga të gjitha kënaqësitë e saj dhe nga të gjitha ndërimet e saj,
Dhe derisa nuk pranon çdo poshtërsi dhe çdo qënderim dhe ngushtësi për hir të Zotit, nuk mund ta arrijë këtë veti të Ibrahimit a.s. Idhujtaria nuk është vetëm që njeriu të adhurojë gurin apo pemën, por çdo gjë që e pengon njeriu nga afrimi me Zotin dhe i bëhet diçka përparimtare, ai kthehet në idhull. Dhe njeriu ka kaq shumë idhuj në veten e tij saqë ai humb ndërgjegjen për t'i parë ato. Sot për dikë telenovelat janë bërë idhuj, për dikë tjetër interneti është bërë idhull, për dikë tjetër bota dhe kërkimi i saj dhe dëshirat e tjera janë bërë idhuj. Mesihu ibn Islam thotë që njeriu nuk e kupton se është bërë idhujtar. Pra, Mesihu ibn Islam thotë që derisa njeriu nuk bëhet tërësisht i Zotit të Madhërisëm dhe derisa nuk bëhet i gatshëm për të pranuar çdo vështirësi, nuk mund të cilësohet besnikëria e tij. Ibrahimi a.s. ka marrë pozitën që Zoti i Madhërisëm tha se ai ka përmbushur besnikërisht betimin e tij, dhe këtë ai nuk e ka marrë kot, por e ka marrë atëherë kur ai ishte bërë gati ta therte djalin e tij. Zoti i Madhërisëm kënaqet nga vepra dhe vepra vjen nga shqetësimi. Domethënë, njeriu që dëshiron të bëjë vepra të mira dhe dëshiron të bëjë për hir të Zotit, duhet të sakrifikohet. Duhet ta vë veten në vështirësi. Por Mesihu ibn Islam vijon kur njeriu nuk mbetet gjithmonë në vështirësi. Veprat padyshim që i nxjerrin vështirësitë përpara, por kur njeriu tregohet i gatshëm për të pranuar vështirësitë, atëherë Zoti nuk i lë në vështirësi. Ibrahimi a.s. kur u tregua i gatshëm për të përmbushur porosinë e Zotit, për ta thërur djalin e tij dhe bëri të gjitha përgatitjet, atëherë Zoti ja shpëtoi djalin. Pra, edhe djali i shpëtoi dhe ai, pra Ibrahimi a.s. shpëtoi nga brenga që mund t'i vinte nga humbja e djalit. Po ashtu, Ibrahimi a.s. u hodh në zjarr edhe zjarri u ftoh për të. Pra, kur njeriu bëhet i gatshëm për të hequr vështirësitë në rrugën e Zotit, atëherë Zoti i Madhërisëm e shpëton njeriu nga vështirësitë. Pra, ky është ai kriter për ta thithur dashurinë e Zotit të Madhërisëm dhe për të thithur bekimet e tij, të cilin Mesihu sallallahu alaihi wasallam na ka paraqitur. Dhe ka pritur nga ne që ne të arrijmë këtë. Ky kriter, ky standard këtë standard duhet të arrijë jo vetëm çdo vakfeno, por çdo i dedikuar. Derisa nuk do të ngrihet standardi i sakrificave, të dedikuarit duhet të dinë që pretendimet e tyre janë sipërfaqësore. Disa nëna thonë se ne kemi ardhur këtu në Kanada, djali ynë që është vakfeno është në Pakistan, është misionar, thirreni edhe atë këtu, le të shërbej këtu pranë nesh. Kur e keni dedikuar fëmijën, përse janë këto kërkesa? Përse janë këto dëshira? Dëshirat duhet të merrnin fund, siç ju thash, që prirja për të dedikuar fëmijët, alhamdulillah, është në rritje, është diçka shumë e mirë. Dhe këtë prirje shtojeni vetëm për hir të Zotit dhe me ndrimin e situatave
mos u dobësoni në betimet tuaja dhe mos I prishni ato. Hazrat Mesiu premtues sallallahu tha që sakrificën nuk e bëni dot pa hequr vështirësi. Tani që kanë ndryshuar situata, duhet të duroni. Sidomos ata që kanë paraqitur veten për dedikim, ose ata fëmijë që kanë paraqitur fëmijët e tyre dhe ata fëmijë kanë rifreskuar betimin e tyre që do ta vijojnë dedikimin. Siç Mesiu premtues sallallahu tha që kur njeriu për hir të Zotit tregohet I gatshëm për të sakrifikuar, atëherë Zoti I shpërblen. Zoti nuk e lë pa shpërblyer. Dhe kur e shpërblen, ai shpërblen pa mas. Zoti bëft që të gjithë fëmijët Waqf No, edhe prindërit e tyre, ta kuptojnë rëndësinë e dedikimit edhe ta përmbushin betimin e tyre dhe ta ngrejnë standardin e tyre të besnikërisë gjithnjë më lart. Shkurtimisht do t'ju tregoj dhe disa pika në lidhje me çështjet administrative dhe me lidhje me kushtetutën e Waqf No, fëmijëve Waqf No. Disa fëmijët Waqf No kanë një keqkuptime, kanë krijuar keqkuptime në mendjet e tyre. Ata mendojnë se ata duke qenë Waqf No kanë marrë një njohje të veçantë. Pa dyshim që kanë marrë një njohje të veçantë, por kjo njohje ka lidhje me për shkak të kësaj njohje ata nuk do të trajtohen në mënyrë të veçantë, por kjo njohje ka lidhje me sakrificat e tyre, që ata duhet të sakrifikojnë më shumë se sa të tjerët. Disa njerëz shtin në mendjet e fëmijëve Waqf No që ju jeni fëmijët special, edhe fëmijët e tillë kur rriten me këtë nocion, me këtë frym, ata ndihen special edhe kërkojnë një trajtim të veçantë. Këto gjëra ndodhin edhe këtu. Edhe njerëzit e tillë më shumë krenohen për stemën e Waqf No dhe e harrojnë qëllimin e jetës së tyre. Disa kanë krijuar mendimin që nga që jemi në Waqf No, për këtë arsye ne nuk kemi nevojë, nëse jemi vajzat, nuk kemi nevojë të marrim pjesë në aktivitetet e Nasratul Ahmadiyya ose Lajnas. Nëse jemi djem, nuk kemi nevojë të marrim pjesë në aktivitetet e Khudamul Ahmadiyya. Kjo është krejtësisht gabim. Asnjë përgjegjës I xhamatit, madje edhe amiri I xhamatit, nuk e mund ta përjashtojë veten nga organizata ndihmëse përkatëse. Kështu që çdo Waqf No, djalë apo vajzë, duhet të di që ai ose ajo është pjesë e organizatës përkatëse, sipas moshës që ka, sipas gjinisë së tij. Dhe ata janë të detyruar të marrin pjesë në programet e tyre. Ata që nuk marrin pjesë në to, presidentet e organizatave përkatëse le të edukohen, edhe nëse nuk bëhet edukimi, nëse fëmijët e tillë nuk edukojnë veten, atëherë le të më dërgojnë raport, edhe atëherë fëmijët e tillë do të përjashtohen nga skema e Waqf No-ve. Po, nëse bëhen programe të organizatave të ndryshme, poshtë dhe programe të Waqf No-ve, atëherë bashkërisht ata mund të përcaktojnë ditët ose kohët të ndryshme ku edhe organizatat ndihmëse të bëjnë programet e tyre lirisht, edhe Waqf No të bëjnë programet e tyre dhe të mos ketë asnjë përplasje. Kështu që duhet ta keni parasysh në mënyrë të veçantë këtë gjë, siç u thash, që Waqf No janë fëmijë special, por këtë ata vetë duhet ta provojnë. Çfarë duhet të provojnë? Që ata janë më të përparuar në lidhje, për të krijuar lidhje me Zotin e Madhërisëm. Ata kanë më shumë frikë ndaj Zotit se sa të tjerët, atëherë do të jenë special. Ata do të jenë special kur ata kanë një standard më të lartë të adhurimit ndaj Zotit.
ata bashkë me farzet falin edhe namazet nafil, atëherë do të cilësohen si special. Gjendja virtytet e tyre në përgjithësi janë më të mira se sa njerëzit e tjerë, atëherë ata do të quhen fëmijë special. Sjellja e tyre dhe bisedat e tyre janë të pastra në krahasim me të tjerët dhe fjalët e tyre kullojnë besimin, atëherë ata do të quhen special. Nëse janë vajza, mbulesa e tyre, veshja e tyre përfaqëson mësimet e Islamit edhe aq shumë sa që të tjerët të kenë lakmi nga ato, duke menduar që këto janë vajza që janë shembullore, që e kanë në natyrë turpin, ose nëse janë djem, sytë e tyre të jenë gjithnjë për dhe, atëherë do të quhen special. Ata të mos kalojnë kohën kot në internet ose në gjërat e kota dhe të kalojnë kohën duke fituar dijen e besimit, atëherë do të quhen special. Pamja e djemve të jetë kaq e pastër sa që të jenë të dalluar nga të tjerët, atëherë do të quhen special. Ata të jenë të recitojnë Kur'anin famlar çdo ditë edhe të kërkojnë porosit e tij, atëherë këta djem e vajza do të quhen special. Ata të marrin pjesë në aktivitetet e organizatave ndihmëse më shumë se sa të tjerët dhe atëherë do të quhen special. Kur do të kujdesen për prindërit e tyre, kur do të luten për ta më shumë se sa motrat dhe vëllezërit e tjerë, atëherë do të quhen special. Gjatë martesave ose duke zgjedhur bashkëshortet e tyre, ata i marrin parasysh çështjet e besimit dhe jo çështjet e botës, atëherë do të quhen special. Dhe nëse janë bashkëshort, përmbushin me besnikëri lidhjet bashkëshortore, atëherë do të quhen special. Durimi tek ta është më shumë se sa tek të tjerët, madje gjithnjë rrin larg sherreve, larg çoroditjeve dhe përpiqen për të bërë pajtimin, atëherë do të quhen special. Nëse dalin përpara në fushat e tabligut, në fushën e tabligut, atëherë do të quhen special. Ata të jenë në rast të parë për t'ju bindur kalifit të kohës, atëherë do të quhen special. Nëse janë më të fortë se sa të tjerët, nëse janë më të përparuar në sakrifica se të tjerët, atëherë do të quhen special. Nëse janë përpara të gjithëve në përullësi dhe në vetmohim dhe bëjnë xhihad kundër mburjes dhe atëherë do të quhen special. Nëse do të dëgjojnë fjalimet e mia, hutbet e mia në MTA dhe nuk lën asnjë program të mi pa e ndjekur dhe pa marrë udhëzimin, atëherë do të quhen special. Nëse këto gjëra dhe të gjitha ato porositë që Zoti i Madhërisëm na i ka dhënë dhe ata i zbatojnë dhe ruhen nga të gjitha ato ndalesa që Zoti i Madhërisëm na ka ndaluar, atëherë padyshim që do të quhen special, madje shumë special. Përndryshe, fëmijët e tillë dhe të tjerët nuk kanë asnjë ndryshim. Edhe prindërit duhet të kenë parasysh këto gjëra dhe në bazë të këtyre kritereve duhet të edukojnë fëmijët e tyre. Sepse nëse do t'i kenë këto gjëra këta fëmijë, atëherë sot do të jeni ju mjet që ka zgjedhur Zoti i Madhërisëm për të sjellë revolucion në këtë botë. Dhe nëse nuk i keni këto gjëra, atëherë jo vetëm që nuk do të quheni special, madje do të quheni jo besnik për shkak të mos përmbushjes së betimeve të tyre dhe do të regjistroheni si jo besnik
dhe shkelës të premtimeve në sytë e Zotit. Kështu që gjatë periudhës së edukimit, prindërit janë përgjegjës për t'i bërë këta fëmijë special. Dhe këta fëmijë kur të rriten janë vetë përgjegjës për t'u bërë special në standardin e tyre. Si që thash që gjatë mësimeve fetare, gjatë shkollave laike, në periudat e ndryshme ta pyesni xhamatin, pra Hazuri u thot fëmijëve, ta pyesni xhamatin se cilën deg duhet ta zgjidhni dhe të mos merrni vendime vet. Këtë ju kam treguar edhe më përpara, që të jepni preferencën për të regjistruar në fakultetet e xhamatit e për të bërë misionar. Ne kemi shumë nevojë për këtë, sepse xhamati, elhamdulillah, me bekimin e Zotit po përhapet. Ne kemi nevojë për misionarët jo vetëm në ato vende ku xhamati është i themeluar dhe po përhapet me shpejtësi, por edhe në shtetet ku xhamati sapo është themeluar, ne kemi nevojë për misionar. Kemi nevojë për misionar të pafund në çdo vend. Pastaj kemi nevojë për mjek të specializuar për spitalet tona në Pakistan, në Rabwa, kemi nevojë për shumë mjek specialist të fushave të ndryshme. Kemi nevojë për mjek në spitalin në Kadian. Nëse mjekët nuk mund të shkojnë nga këtu ose nga vendet ku dëgjojnë fjalimin tim, të paktën nga vetë vendi ku gjendet ai spital. Pra kemi nevojë për mjek specialist të fushave të ndryshme. Kemi një boshllëk të madh për specialistët. Kemi nevojë për mjek në spitalet në Afrikë. Pastaj tani po ndërtohet një spital i madh në Guatemala, atje mund të shkojnë mjek edhe nga Kanadaja. Kemi nevojë për mjek edhe në Indonezi. Dhe sa shumë që do të përhapet xhamati, aq më shumë kjo nevojë do të zgjerohet. Kështu që duke bërë specializime në mjekësi edhe duke fituar përvoje, fëmijët vakfenau ose të rinjt vakfenau duhet të dalin përpara dhe duhet të paraqesin veten për të shkuar në vendet ku ata mund të shkojnë. Le të paraqesin një herë, pastaj xhamati do t'i dërgojë. Po ashtu kemi nevojë edhe për mësues. Për të bërë mësues dhe mjek, këtë mund të bëjnë edhe djemë dhe vajza. Kushtojini vëmendje kësaj. Kemi nevojë edhe për arkitekt dhe inxhinier, të cilët të na ndihmojnë në ndërtimin e xhamive, në ndërtimin e shtëpive të misionit, të shkollave, të spitaleve e të tjera, në mënyrë që ndërtesat e xhamatit të bëhen me shpenzime sa më të pakta. Kemi nevojë për një staf paramedical. Pra këto janë vetëm disa nga fushat ku xhamati ka nevojë shumë në këtë kohë. Në të ardhmen këto nevoja do të ndryshojnë. Disa vakfeno kanë shijet e tyre në studimet dhe kur më kërkojnë, unë duke parë interesin e tyre nga i lejoj që të vijojnë studimet në të deg të caktuar, por këtu dua të u them studentëve edhe një gjë, që ata të futen edhe në kërkimet shkencore. Edhe këtu le të mos mjaftohen vetëm studentët vakfenau, por edhe madje edhe studentë të tjerë ahmedian në fushat kërkimore shkencore, studentët tanë të jenë kaq të lartë, të jenë shkencëtar të mëdhenj, dhe në këtë mënyrë në të ardhmen bota
do të fitoje dijen e besimit jo vetëm Buddha do të fitoje nga ahmedianët jo vetëm dijen e besimit, por edhe dijen e kësaj bote. Në këtë mënyrë, fëmijët Waqf-e-No, duke i shërbyer botës, do t'i shërbejnë edhe besimit, sepse do ta provojnë njëshmërinë e Zotit. Pra, në këtë mënyrë kemi fusha të ndryshme studimi dhe qëllimi kryesor i Waqf-e-No-ve duhet ta mbajnë mend që ata në cilën do fushë të veprojnë, nëse u bëhet thirrje që të vinë edhe të shërbejnë xhamatit, ata duhet të lënë gjithçka edhe pa bërë asnjë hile, duhet të shërbejnë xhamatit. Një gjë tjetër shumë të rëndësishme dua t'u them Waqf-e-No-ve që nëse ju lejohet të bëni punë të kësaj bote, kjo leje nuk duhet t'ju largoje nga adhurimi ndaj Zotit, nga fitimi i dijes hynore dhe nga arritja e virtyteve të larta. Madje këto duhet të keni preferencat më të para. Studimi i Kuranit, studimi i librave të Mesiut të premtuar alayhi salatu sallam dhe tafsirit që ai ka bërë është e nevojshme për çdo Waqf-e-No. Shoba Waqf-e-No, sektori Waqf-e-No ka hartuar plan programin deri në moshën 21 vjeçare. Atë duhet ta studioni në mënyrë sa më të mirë. Pastaj dua t'u them edhe prindërve që sado ti edukoni fëmijët tuaj me fjalë, nuk mund t'i edukoni dot derisa fjalët tuaja nuk i ktheni në vepra. Duhet t'i edukoni fëmijët për namazet me namazet tuaja. Ju duhet të vendosni standardin tuaj për të studiuar Kuranin famlar për t'i mësuar fëmijët. Ju duhet të bëheni model në virtyte. Ju duhet të interesoheni për të arritur dijen e besimit. Ju duhet të tregoni urrëtitjen e skajshme për gënjeshtrën. Pavarësisht nëse keni ndonjë mospajtim nga ndonjë udhëheqës, ndonjë përgjegjës ose nga sistemi i xhamatit jeni prekur, ju duhet jeni ata që nuk duhet të flisni përpara fëmijëve kundër sistemit të xhamatit. Ju duhet jeni ata që do të dëgjoni fjalimet e hutbet e mia në MTA rregullisht dhe çdo emision tjetër. Këto fjalë nuk u them vetëm fëmijëve, prindërve që kanë dedikuar fëmijët, por edhe prindërve të cilët dëshirojnë që pasardhësit e tyre të jenë të lidhur me xhamatin, shtëpitë e tyre të jenë shtëpi ahmediane dhe jo shtëpi të njerëzve materialiste. Dhe ata ahmedian që dëshirojnë që pasardhësit e tyre të mos largohen nga ahmediati dhe rrjedhimisht të mos largohen nga Zoti i Madhërisëm dhe të mos e prishin botën dhe ahiretin. Zoti bëft që gjithë Waqf-e-No fëmijët të fitojnë afrimin me Zotin, të ndjekin rrugën e takvas dhe edhe të afërmit të tyre të mos kenë asnjë njoll mos besimi. Çdo ahmedian bëft siç Mesiu premtues sallallahu pret nga ai, ne ti përmbushim porositë e Mesiut sallallahu alaihi në mënyrë që të shohim sa më shpejt flamurin e Islamit duke valvitur në krejt botën. Mesiu sallallahu alaihi wasallam në një vend thot që njeriu mendon se e ka kënaqur Zotin e Madhërisëm me një apo dy vepra. Kjo asnjëherë nuk ndodh. Bindja është diçka shumë e vështirë. Sahabët, bindjen që kanë treguar sahabët është shumë e vështirë. Ai që nuk tregon bindje të plot e njollos xhamatin. Porosia nuk është një, por ka shumë porosi, ashtu siç xheneti nuk ka një derë, edhe një njeri hyn nga një derë, edhe një njeri tjetër nga një derë tjetër, po ashtu edhe xhenemi ka shumë dyer. Të mos ndodh që ju të mbyllni një derë të xhenemit edhe të hapni një derë tjetër. Pastaj thot Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam që duke bërë bejtin
të mos mendoni, duke bërë bejtin edhe të duke besuar se ky xhamat është i vërtet, vetëm kaq nuk është i mjaftueshme, por bekimi do të vijë atëherë kur ju do të veproni sipas këtij besimi. Prandaj përpiquni që të hyni në këtë xhamat duke bërë vepra, duke përparuar në takva, duke shpëtuar nga çdo ligësi, duke zbutur gjuhët dhe duke bërë shprehi istikfarin pra kërkimin e faljes dhe duke bërë sa më shumë lutje në namaz. Allahu bëft që ne ti zbatojmë këto këshilla dhe ne dhe pasardhësit tan të vendosin të bëjnë vepra të mira dhe të ndjekin rrugët e takvas në mënyrë që ne ta përmbushim misionin e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر